Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Shkoni tek mje ku urgentisht, këtë katër shenja të regojnë që mëlqia juaj vuan nga kjo së mundje. Mëlqia është organi që ndrori metabolismi dhe gjëndra më e madhe e trupit ton e cila lidhet me aparatin tretës. Mëlqia ka disa funksione, metabolizon të gjitha elementët u shqimor, si indyr, proteina, karbohidrate, vitamina, kripra minerale e të tjerë, përmban depozitat e hekurit dhe të bakrit, prodhon gjithashtu substansa për të përthithur vitaminën K, ndihmon gjithashtu në përthithjen e vitaminës A nga beta-karotenë, Prodhon e për të tretur ushqimin, funksionon si detoksikues për të larguar lëndë toksike që janë marrë nga ushqimi apo janë prodhuar në aparatin tretës. Këto dhe shumë funksionet të tjera të cilat janë njëtësore për të jetuar, por kur mëlqia është e infektuar me parazitë dhe toksina, ajo shfaqë këto shenja. Ndryshimin gjyros të urinës dhe, dhe feqeve Ndryshimet e njyros dhe aromës të urinës jo gjithmon janë të lidhura me infekcionet e traktit urinar. Ato mundën të tregojnë gjithashtu probleme të keq funksionimit të mëlqis. Urina e një njëriu të shëndechëm është në ngjyrë të verë të zbeht, kurse nëse vuani nga verë ajo ka në gjyrë të erët, dhimbje stomaku, edhe pse inflamacioni stomakut mund të ndodhë për arsye nga më të ndryshmet shëndetsore, jo rralher mundet të shkaktohet nga që regullimet e funksionit të mëlqis, probleme me lukurën, parazitët dhe toksinat të shumëta të cilat grumbullohen në mëlqi, ndikoj në gjëndjen e lukurës në qoftë se lëkura juaj është i rrituar gjatë gjithë kohës e thatë dhe keni vazhdimisht akne duhet të merni në konsiderat shëndetin e mëlqis, aciditeti stomakut dhe refluks gastrik. Këto dy simptoma të regoj në zakonisht probleme me tretjen, me gjitha të në disa raste është e nevojshme, të analizon një originën e tyre të vërtet pas të ato mund të tregojnë pranin e toksinave në mëlqi. Limoni është një prej produkteve më të mira që ka dhuruar natyra. Lejon që të ekulibrohet për hashi i trupit si e dhe luan një sër role është të rëndëstishme për organet e tjera. Mëlqia është një organ themelor për filtrimin e toksinave Të pranishme në gjak, mëlqia mundëson pastrimin në sajtë antioksidantëve dhe vitaminës C. Për këtë arsye, vjenë nëndim terapia e limonit për të kuruar mëlqin e shëndosh e njohur ndryshe si mëlqia e djamosur. Bët fjal për një sëmundje cila lejon, acidet indyrore dhe trigliceridet që të akumulohen, Në qeliza epatike, gjë që qonë në rëndimin e mëlqis dhe blokimin e saj, së mundja e mëlqis dhe dhja mosur prek një numër të math të popusis dhe shpesh është e lidhur me alkolin dhe një regjim jo të regull të shqimor. Limoni është një zhidje shumë e mirë për rigenerimin e qelizave epatike duke reduktuar inflamacioni dhe duke shkateruar acidet indyrore. Terapia e limonit është një zgjidhje shumë e mirë për të shmangur transformimin e kësaj së mundje në formën e saj më të rëndë si rozë. Gjithë shfar ju duhet është një kokër limoni dhe një gotë ujë. Lëngën e një kokër e limoni për zdjeni me ujë të vakët, pjeni esën dhe më ngjes, në mënyrë që të pastroni organizmin. Filimisht mund të anisni me lëngun e një gjus më kokër limoni për të mos ju rënë në rëndë, dërsa më tej bëjeni një të plot. Një luk vaj u me lëng limoni pastron tronë mëlqin. Vaj ndihmon shumë në hapjën e kanaleve të mëlqis dhe në heqen e qeses në mëlqi. Limoni po ashtu është i mirë në këtë drejtim. është burim për vitamin C, dhe pastron e në të gjakut nga shtresa e kolesterolit. Mëlqia është një organ shumë i rëndësishëm i cili merë rolin e fabrikës të gjakut dhe procesit të pastrimit të ti. Posë kësaj, ndihmon edhe në forcimin dhe stimulimin e tretjes. Nuk është pra e te për të thuet se mëlqia e pastër do të thotë shëndet, vitalitet dhe gjithashtu, duke dhe disponim të mirë. Për gjdo dit mund të bëni shumë për mëlqin. Në fakt, në lukë të zbrazët nevojite që të mërni një lukë vaj u liri të përstjer me lëng limoni, me rëndëstirës që të apini në stomak të zbrazët dhe më pas mund të filoni me mëngjesin. Dy përbërstit e përmëndur janë të lehtë të disponueshëm, ndërsa, që kombinimi tyre bëhet më i lehtë, pas vetëm një muaj do t'indjeni ndryshimet pozitive, do t'ju zvogëlohen qeskat në fityr, teni do të jetë më i shkëllqyëshëm dhe tretja më e mirë, pos kësaj do të jeni plot me energji. Pje që pastrojnë mëlqin, dërsa jeni në gjumë, mëlqia është një nga organet më të mëdha në organizëm, ajo ndihmonë, në eliminimin e mbetjeve të ndryshme nga organizmi dhe përpunimin e ushqyesve dhe medikamenteve. Konsumi të i përti alkoli dhe ushqimeve jo të shëndechme mundet të shkaktoj gjithashtu një barë të rënd në mëlqi dhe her pasere, një riu duhet të kryoj disa kura naturale për pastrimin e saj. Në këtë video do të mësoni se si ju të shfrytëzoni disa pje të caktuara të cilat mund t'i pini në mbrëmje parës dhe të shkoni për të fjetur gjumë dhe ato dhe të ndihmojnë për të pastruar mëlqin nga toksinat. Kjo pje ju ndihmojnë edhe të diqni, indyra dhe depozita djamore, pje të më të mira për shëndetin e mëlqistë. Në mjekësim populore kineze besohet se mëlqia funksionon më mirë nga ora një dirë në tre të mëngjesit, kur trupi pushon. Qaj kamomilit më Ky qaj përmban shumë antioksidant dhe ka aftësti që të sueste. A i përmirë sonë cilësin e gjumit, zbut nerva dhe largon stresin. Antioksidantët e ka luftojnë inflamacionin që i ka organeve dhe i pastrojnë ato nga toksinat. Qaj ka momilit i mbëlsuar me pak mjalt, duhet pyrë gjdo mbrëmje për dy javë me radhë. Ujë ngrot me limon, kjo pije mund të pjet në mëngjes, por edhe në mbrëmje. Nëse zgjitni të apini në mbrëmje, kjo pije do t'ju ndihmoj të pastroni mëlqin dhe të eliminoni toksinat dhe mbetjet të ndryshme ushqimore. Ekspertët thonë që gjusë të more për para gjumi duhet të pini 200 ml ujë të ngroht të përzir me lëngu në një limoni, kura duhet konsumuar për 21 dit me radh, qaj gjenqe me limon. Gjenqe me limon janë të mrekulueshëm jo vetëm për rënjën nga pesha, por edhe për përmjërstimin e shëndetit. Ato ofrojnë shumë vitaminë, C dhe antioksidantë, të cilët luftojnë shumë së mundje. Gjengefili dhe limoni luftojnë inflamacionin dhe eliminojnë një kohësisht toksinat nga mëlqia. Qaj i gjengefili dhe limoni duhet që të pijet të paktën tre herë në javë. Për këtë qaj ju nevojiten 250 ml uj, një fetë gjengefil dhe lëngu i një gjusë më limoni. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit!